dy avion të tjerë në bordet e të cilëve u dhëtoni në total 154 qytetar afgan u ullën aeroportin ndërkombëtar në Tereza gjatë orëve të fundit. Avioni pari cili fluturonte nga kryeqyteti Afganistanit, Kabulin, bëriti pak para mesnate. 95 qytetar, mes të cilëve 2 foshnje, pasi kryen procedurat e identifikimit dhe kontrollet mjekësore, u transportuan drejt qytetit Studenti, aty ku disa prej godinave janë zhdëruar në struktura pritëse të përkohshme të afganëve të shpëtuar nga persekutimi talibanëve. Si edhe në mbërritjen e parë në aeroport për të pritur ishte ministre për Evropën dhe punët e jashtme Urte Gjaçka, bashkë me ambasadorin amerikane në Tiranë, Yuri Kim. Avioni 2 që u dhëtonte nga Doha mbërriti pas mesnate. Pritjes së 59 shtetasve të tjerë afgan u bashkua edhe kryeministri Edi Rama. Në një postim në Facebook, kreu qeverisë shkruan se mes të arratisurve nga Afganistani fatkeq drejt vendit ton, janë gra aktiviste të shoqërisë civile, pedagog, gazetar dhe punonjës të administratës. I'm here with Ofer Gjaçka, the foreign minister of Albania. We wanted to welcome you. Pasi u nështruan të gjitha kontrolleve, edhe ata janë vendosur në qytetin Studenti. Që nga e premtja në vendin tonë janë strehuar 275 qytetar afgan. Një pjesë e tyre janë vendosur në 3 hotele në Durrës, ndërsa të ardhurit e orëve të fundit në qytetin Studenti. Të strehuarit në godinat e studentëve pritet të qëndrojnë aty deri në nisjen e vitit akademik për të zhvendosur në hotele periudhë që përkon edhe me mbylljen e sezonit turistik dhe boshatisjen e tyre nga turistët. Deri më tani është thënë se numri afganëve që do të qëndrojnë përkohësisht në vendin ton është 4000. Ata do të strehohen kryesisht në hotele aty ku do të marrin çdo shërbim dhe do të jenë në ruajtjen e policisë.